Të nderuar televizionistë, është koha që zhvillojmë bisedën dhe me të ftuarin në studio, qysh paralajmëruam dhe në fillim të programit të mëngjesit. Me mua në studio kam doktor Rifat Brahimaj. Mirëmëngjesit doktor dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmëngjes. Ne paralajmëruam qysh në fillim që do të flasim rreth dallimit mes të stentës dhe bypassit. Me njëherë po hym në këtë temë, meqense pak paraqitet konfuzitet tek pacientët dhe natyrisht si të përmendet dhe stentimi, atëherë nga që kohëve të fundit si në çdo fushë tjetër bën një keq përdorim, por megjithatë ne nuk jemi kompetent që të flasim për këtë problematikë, kështu që do të kyçemi direkt tek stentimi dhe bypassi, dallimi mes këtyre dy llojeve të ndërhyrjes në farë forme. Të ndërhyrjeve, patjetër. Atëherë, fillimisht duhet të them që stentimet nuk janë fushë e kardiokirurgjisë, domethënë stentimet nuk quhen operacione, por janë lloj intervenimesh të cilat realizohen nga kardiologët invaziv. Ani pse edhe stentimet dhe bypasset aortokoronare, të cilat realizohen në kirurgji zemër të hapur, trajtojnë të njëjtin grup smundjesh në kardiokirurgji, ato smundje të cilat neve i quajmë smundjet iskemike të zemrës, tek të cilat ka ardhur deri tek ngushtimi i theksuar ose mbyllja e plot e arterëve që ushqejnë vetë muskulin e zemrës me gjak. Por këta pacientë të cilët mund të kenë probleme të ndryshme si pasojë mbylljeve ose ngushtimeve të këtilla që përmendëm, mund të kenë simptoma të ndryshme dhe pastaj pas diagnostikimit, me anë të një metode të veçantë që quhet angiografi, duhet të klasifikohen ose për të stentuar, që do ta shpjegojmë tani, në kuadër të kardiologjisë invazive, ose do të klasifikohen për të ndërshtruar ndërhyrjeve në zemër të hapur të tipit të urëzimit ose bypass aortokoronar që realizohet në kardiokirurgji. Tani stentimi nuk quhet operacion. Dhe kjo është njerëzit duhet ta dinë sepse ka një konfuzion. Stentimet janë intervenimit që realizohen në kuadër të kardiologjisë invazive dhe pacientët të cilët thonë që më kanë vendosur një stent 2-3 dhe jam operuar, nuk është të vërtetë, domethënë ata kanë patur një lloj intervenimi përmes lëkurës, ashtu quajtur invaziv sepse shkakton një lloj invazioni në sipërfaqe të lëkurës, dhe kardiologët arrin deri tek ato artere të cilat janë të ngushtuara ose të mbyllura, i hapin fillimisht ato dhe në vendin e hapjes vendosin një stent ose unaz metalike që quhet stent për të penguar mbylljen e sërishme të tyre. Ndërsa kardiokirurgjia dhe bypasset aortokoronare është një disiplinë tjetër kirurgjike ku duhet të bëhet revaskularizimi kirurgjik i miokardit ose i vetë muskulit të zemrës, duke krijuar enë të reja të gjakut, pra duke hapur kafadhin krahërorit dhe duke krijuar enë të reja alternative që dërgojnë gjak në ato segmente të muskulit të zemrës të cilat janë nevojtje, si pasojë ngushtimeve ose mbylljeve të plota, duke t'i kaluar pengesat. Domethënë ky është edhe qëllimi i bypasseve aortokoronare që është krejtësisht i ndryshëm nga vendosja e stenteve. Të ndalemi prapë pak tek stentimi dhe më pas sigurisht edhe tek bypassi, që për teleshikuesit, nga se mundohemi që përmes kësaj rubrike të japim dhe këshilla, cilët janë ndoshta ata pacientë kandidat që duhet të nënshtruar dhe stentimit. Do thotë jo operacionit, por kësaj ndërhyrje. Patjetër. Tani fillimisht ju them që jo të gjitha këto smundje të cilat neve i përmendëm të këtyre arterëve koronare mund të trajtohen përmes stentimit. Pra nuk mund të trajtohen të gjitha grupet e smundjeve me anë të stentimit. Prandaj edhe ekziston kardiokirurgjia e këtyre arterëve që nënkupton që një grup i caktuar njerëzish duhet të nënshtrohen operacioneve. Zakonisht stentimeve u nënshtrohen pacientët të cilët janë në fazën e tyre akute që kanë mësuar infarkt dhe paraqiten me simptomat të infarktit akut të dekompenzimit ose të shokut që ne e quajmë kardiogjen dhe intervenojnë duke hapur këtë arterë e cila është përgjegjëse për këtë infarkt dhe duke vendosur një stent që do ta mbajë atë të hapur që pacienti të shpëtohet jeta. Ka arsye të tjera, le të themi tek përfshirja e arterëve koronare në numër më të vogël nga smundja, e 1 ose 2 dhe në lezione të përshtatshme që mund të hapen me anë të stentimeve të balloneve dhe ku mund të vendosen stentet. Do të thënë këta kandidatë janë të klasifikuar për të nënshtruar stentimeve. Në anën tjetër, tek përfshirja një numër më të madh të arterëve koronare nga smundja, tek lezionet ose ngushtimet më të komplikuara në nivel të ndarjes së këtyre arterëve, tek pjesa fillestare e arterës koronare ose kësaj arterës që furnizon pjesën e majtë të muskulit të zemrës, të gjithë këta janë pastaj kandidat për të nënshtruar një revaskularizim kirurgjik,
sepse vetëm anë të një revaskularizimi kirurgjik ose të tipit bypass mund të bëhet një trajtim i plotë të gjithë segmenteve të muskujt të zemrës të cilët janë nevojtje. Dhe në rastet kur pacientët klasifikohen ose për stentime ose për bypass aortokoronare, nuk mund të ketë dy rrugë të ndryshme, se zakonisht është bërë rutinë që pacientëve u thuhet që ju mund të zgjedhni njërin ose tjetrën rrugë. Kjo nuk është e vërtetë, sepse me anë të konzilium, me anë të pacientëve kjo që të vendoset. Jo, prandaj janë profesionistë shëndetësor ata së bashku kardiolog dhe kardiokirurg që me anë të konziliumeve të tyre vendosin që një pacient a duhet të nënshtrohet stentimeve ose bypasseve aortokoronare. Sepse për arsye që neve tham, gati asnjë pacient nuk do të zgjedhë bypasset aortokoronare nga frika që kanë ata nga operacionet në zemër të hapur. Dhe kërkojnë ato më të lehtë. Po. Natyrisht. Po, thuhet që vërtet rastet për stentim do thotë në këtë fush janë të një numri goxha të madh. Është e vërtet kjo? Është në rritje sipër? Tani këto janë sëmundjet që zënë numër 1 të patologjive gjithmonë në botë kardiovaskulare, për shkak të ndryshimit të stilit të jetës, të përdorimit gjithnjë më të madh të yndyrave, sëmundja e sheqerit është mjaft e përhapur, duan pirje dhe faktorë të tjerë që dëmtojnë arteriet tona gjithandej nëpër organizëm, apo saqërisht ato në sipërfaqe të zemrës. Dhe tani, duke qenë se kjo patologji është mjaft e përhapur, edhe llojet e ndërhyrjeve në këto arterie janë mjaft të shpeshta, qoftë me anë të stentimeve ose bypasseve aortokoronare, e që ne shpjeguam që stentimet janë fushë kardiologëve, ndërsa bypasset aortokoronare kur duhet të hapet kafazi kardiologit janë fushë kardiokirurgjisë. Natyrisht. Po, të kalojmë paksa tek bypasset edhe një herë, do thotë që teleshikuesit ta kenë paksa më të qartë. Do thotë, qysh në fillim shpjeguat se si arrihet, do thotë kjo shkon shkallë, duhet bërë disa lloj, si themi, kërkimesh tek pacienti, për të shkuar deri tek ajo mosem e fundit, njëra nga të fundit, siç është edhe bypassi. Kryhet janë të gjitha kushtet që e nevojshme që të kryen dhe të ne sa i përket bypassit, nga se ka raste të shumta që janë bërë, do thotë, dhe kanë pasur mjaft sukses. Si e shpjegoni këtë punën? Patjetër. Tani me këto operacione, jo vetëm të bypasseve aortokoronare, por edhe operacione tjera kardiokirurgjike, domethënë zemër të hapur, realizohen në Kosovë, qendër publike dhe në disa qendra private. Por duhet të theksuar që kardiokirurgjia është një disiplinë e veçantë nga disiplinat tjera kirurgjike dhe kërkon kushte të veçanta, qoftë në formë të pajisjes me material nevojshëm dhe të edukimit të ekipit cila bën operacionet e këtilla, sepse e para bëhet fjalë për operacione të një organi qendror të çarkullimit gjakut siç është zemra, dhe menjëherë kur ju përmendni pacientët që duhet futen në një operacion ku hapet kafazi kardiologit dhe preket zemra, ngjall një frikë të jashtëzakonshme, dhe e dyta janë specifike sepse realizohen duke ndaluar punën e zemrës gjatë operacioneve, punën e të cilës do ta marrë përsipër një makinë që ndodhet në sallën e operacionit që quhet zemër dhe mushkëri artificiale. Domethënë neve duhet të ndalojmë punën e zemrës, por kur të kemi ndaluar punën e zemrës, funksionin e saj duhet ta marrë dikush dhe aktivizojmë këtë makinë për çarkullim jashtëtrupor, e cila bën oksigjenimin dhe kthimin e gjakut sërish në nivel të organizmit të pacientit. Shumë njerëz më kanë pyetur, edhe studentët e Fakultetit Mjekësisë, se pse duhet të bëhet ndalimi i punës së zemrës. Këtë ne bëjmë për arsye teknike, që të mund të realizojmë operacione dhe të sigurojmë një fushë pa gjak, domethënë sepse nuk është e mundur që të gjitha operacionet kardiokirurgjike të realizohen një zemër që rrah. Dhe sigurisht vetë kontakti i gjakut të pacientëve me këtë makinë për çarkullim jashtëtrupor jep disa efekte anësore dhe komplikacione të mundshme, të cilat janë të ndryshme tek pacientët e ndryshme. Pra kontraindikacionet që gjatë ndërhyrjes së bypass nuk mund të shohin kontraindikacione? Jo, nuk janë kontraindikacione, janë procedurë standarde realizimit të shumicës operacioneve kardiokirurgjike. Por tani, në momentin kur ju përpiqeni të shpjegoni pacientëve që ne do të përdorim një makinë për çarkullim jashtë që luan rolin e zemrës dhe të mushkërive artificiale dhe që do të bëjmë ndalimin e punës së zemrës, ata do të jenë tmerrsisht e frikësuar, biles ata kanë menduar deri tani që gjatë operacioneve kardiokirurgjike ne bëjmë nxjerrjen e zemrës nga kafazi kardiologit, e vendosim atë në një tavolinë jashtë tavolinës operacionit dhe e kthejmë sërish në organizëm, çka nuk është e vërtetë, nuk ka nevojë të bëhet një gjë e tillë,
por e kanë ngatruar me punën e kësaj makine, cila zëvendëson zemrën dhe mushkëritë gjatë operacioneve të kardiokiurgjike. Sigurisht me shumë delikatesë ja spjegoni dhe pacientëve këtë, nga se kështu kur përmendet dhe spjegohet, duket paksa më e rëndë, por megjithatë duhet besuar mjekut, do thotë dhe për punën që ai e bën natyrisht. Më falë nga se ju ndërpleva, por të qartësojmë paksa teleshikues ata cilët nuk kanë pas rastin dhe varg të Zotit që të mos kenë nevojë për ndërhyrje të tilla, por megjithatë do thotë që edhe nëse vjen deri te kjo të mos krijojnë panik. Të mos ketë frikë. Të desha ta theksoj që shumica operacioneve, qofshin ato të këtyre udhëzimeve aortokoronare që sigurojnë pacientit një rikthim të qarkullimit gjakut në segmentet caktuar të zemrës, qofshin operacione të tjera të zëvendësimit ose të reparacionit të valvulave që kanë rol të rëndësishëm në brëndi të zemrës, janë operacione mjaft të suksesshme dhe me rezultate mjaft të qëndrueshme në kuftimin e afatgjat. Prandaj ne e thamë në fillim që pacientët, ata cilët kanë arsye mjekësore ose indikacione që quajmë ne për bypass aortokoronar, nuk duhet të zgjedhin stentimin si alternativë, por duhet të zgjedhin bypassin aortokoronar, sepse kjo ju siguron një rikthim të plotë të qarkullimit gjakut në zemër dhe rezultate të qëndrueshme afatgjate, posaçërisht të pacientit të rinj dhe pacientit diabetik. Prandaj nuk duhet të kenë frikë, them, nga operacionet kardiokiurgjike, ani pse ka një rrezik caktuar, sigurisht janë operacione të mëdha, të komplikuara, mirë të planifikuara dhe me një kujdes postoperator intensiv. Kjo mbetet sërish personelit shëndetësor që t'ju flasin më shumë dhe t'u asqarojnë të tërë situatën. Kur jemi te kontraindikacionet e mundshme, nga se qoftë mos themi dhe gjëja edhe të kalojmë tek një më e thjeshta, tek një gjë më e thjeshta dhe ushqimi i tepërt mund të katë kontraindikacionin e vet, lëre më kur janë gjëra më të komplikuara dhe si që edhe ndërhyrjet natyrisht. Atëherë cilat janë ato më të shpeshta, ndoshta mendoni për kontraindikacionet për të nënshtruar këtyre operacioneve? Tek bypassi, posaçërisht tek bypassi. Dhe në përgjithësi, atëherë këtyre operacioneve nuk mund të nënshtrohen pacientët cilët kanë dëmtime të theksuara të organeve të tjera. Përfshirë këtu mushkëritë, përfshirë gjendja e trurit, lezionet, dëmtimet e mundshme të trurit, insuficienca ose dëmtimet terminale të veshkave, dëmtimet të theksuara të arterieve periferike, dëmtimet të theksuara të melqisë, që është një organ i rëndësishëm në organizmin tonë. Do të thonë tek këta pacientë me dëmtime të mundshme ose të verifikuara të këtyre organeve, nuk preferohet futja në operacione kardiokiurgjike për arsyet që ne i përmendëm më përpara, sepse komplikacionet mund të jenë të mëdha dhe mund të kushtojnë me jetën e pacientit si pasojë e specifikave që paten operacionet kardiokiurgjike dhe përdorimit e kësaj makines për qarkullim jashtë trupor. Prandaj neve në fazën para operacionit e llogarisim këtë që quhet mortalitet prediktiv ose pritshmëria se sa pacient mund të kenë të rrezikuar jetën e tyre nëse futen në operacion dhe marrim për bazë këta faktorë që përmendëm, sa do të ketë komorbiditete që ne i quajmë ose prani të smundjeve në organet e tjera, të trurit, të veshkave, të mushkërive, të melqisë dhe të arterieve periferike. Për zëmë u vendos bypassi apo njëra prej këtyre mos themi ndërhyrjeve, operacioneve, ndërhyrje kirurgjikale dhe është koha e rikthimit të pacientit në përditshmëri. Dhe sigurisht që ata ka një frikë nga se mendon kanë diçka në trupin e tyre dhe zemra e tyre nuk funksionon pa ndihmën e një aparature të vogël apo si, do thotë cila është ajo mënyra e jetesës dhe në çfarë duhet patur kujdes pas përfundimeve të këtyre rasteve? Mendoj që është një pyetje me vend dhe kjo është një periudhë mjaft e rëndësishme postoperatore për gjithë pacientët që nënshtrohen këtyre lloj operacioneve dhe që duhet t'u jipen shpjegime të qarta, jo vetëm shpjegime, por që të ndihmohet të dalin nga kjo periudhë e hershme postoperatore dhe që ata t'i kthejnë jetës së tyre të përditshme dhe për profesionit cilin e kanë ushtruar më përpara. Zakonisht periudha hospitalore gjithë këtyre pacientëve flas për operacionet standarde kardiokiurgjike përfshin një periudhë 10 ditore të operacionit të kujdesit intenziv 2 apo 3 ditë dhe pastaj të kujdesit në repart dhe 7 ditë të tjera, varësisht prej moshës së pacientit, prej natyrës së operacionit të komplikuar apo jo dhe prej komplikimeve të mundshme të cilat mund të ndodhin. Zakonisht te pacientët e vjetër dhe te pacientët le të themi më frikacak paraqiten çrregullime të ndryshme psikike në formë të depresionit dhe ankthit, sepse ata gjatë gjithë kohës mendojnë për operacionin që ne kanë patur dhe
kanë shtrëngullimet të gjumit, kanë probleme të tjera, anksioze që duhet të ndihmohet që të dalin nga kjo. Puna intenzive me ta në këtë periudhë, mbështetja profesionale në këtë periudhë, jo vetëm anë të medikamenteve, por dhe mbështetje morale, le të themi, është mjaft e rëndësishme që ata të dalin nga këtu. Ata paramendojnë gjatë gjithë kohës, kam patur raste që më kanë pyetur që këto anastomoza që i bëni ju të bypass të artokoronare, me çfarë lidhen ato, a ka rrezik që të shkëputen, etj. Në rastin që u them që këto lloj lidhjeve krijohen me penjë jore sërbus të fuqishëm, cilët ngelin gjatë gjithë jetës tyre aty dhe nuk ka mundësi të shkëputjes, prandaj nuk duhet të kenë frikë, por them që edhe në periudhën e kujdesit intenziv, edhe në atë të repartit, po dhe të kujdesit të hershëm shtëpiak, pacientët duhet të kenë një mbështetje profesionale të vazhdueshme që të kalojnë këtë fazën e ankthit, të depresionit, e cila është më shprehur tek moshat e shtyra. Natyrisht duhet pato kujdes dhe në ushqim, të nuk bën pa e lënë pa e përmendur, ndoshta të kemi kujdes jo vetëm në këto raste, të kemi kujdes në ushqim gjatë rjetës sonë, ka se vërtet shumë sëmundje vjen dhe nga keq ushqyerja dhe pa kontrolli që ne kemi. Por sigurisht duhet të përmendim që duke filluar edhe nga konsumimi i duhanit dhe ushqime tjera të rënda, të themi stop. Patjetër. Tani këto që përmendet ju janë ndër faktorët kryesorë që bëjnë dëmtime të enëve të gjakut dhe të organeve të tjera. Ti sjellni deri aty. Ti sjellni në këtë fazë që ata kanë nevojë për të kërkuar trajtim të këtyre sëmundjeve dhe sigurisht që këto duhet të reduktohen në masë të madhe ose të ndërpriten krejtësisht faktorët të cilat shkaktojnë dëmtim të enëve të gjakut në gjithë organizmin tonë. Numër 1 sigurisht që është duhanpirja. Pastaj edhe niveli i lartë i yndyrave në gjak, hipertensioni dhe pacientët të cilët vujnë nga sëmundja e sheqerit ose diabeti. Dhe kur kombinohen 3 ose 4 faktorë tek i njëjti individ, mundësia për të dëmtuar këto enë të gjakut në një masë më të madhe është më madhe dhe ritmi i dëmtimit të këtyre enëve të gjakut është më i shpejt. Por edhe në periudhën postoperatore, pacientët duhet të kenë kujdes, posaçërisht ata me hipertension, me probleme të diabetit, që të ruhen nivelet e presionit arterial në masën e duhur, me anë të barrave, të kontrollohet në mënyrë strikte niveli i sheqerit ose glukozës në gjak, sepse kjo do të mund të na shkaktonte infeksione të ndryshme të cilat në kardiokirurgji nuk janë të lehta për të trajtuar dhe rrisin kohën e qëndrimit të pacientëve në spital, rrisin ankthi, rrisin shpenzimet e spitalit, të familjarëve, të gjithë tjerëve bën një mbingarkesë të tyre. Prandaj është domosdoshme që në me anë të këshillave të mjekëve sigurisht dhe të vetë pjesëmarrës familjes që të bëhet një kontroll strikt e nivelit sheqerit në gjak dhe të nivelit presionit, bashkë me ushtrimet e tjera cilat janë të domosdoshme në këtë fazë. Përmendim që shumica pacientëve në këtë fazë postoperatore kanë probleme pulmonare ose respiratore që ne i quajmë, sepse ata refuzojnë të marrin frymë në mënyrë korrekte, për pasoj që është hapur kafazi krahëror dhe mendojnë që kur mbushin mushkrit do të ndodhë diçka ose do të hapet kafazi krahëror sërish. Ka të bëjë me psihen. Me psikiken. Dhe duhet të shpjegohet, të inkurajohen që ata të marrin frymë në mënyrë korrekte, të hapin mushkrit, të përmirësohet oksigjenimi i organizmit dhe ata të fitojnë një kondicion të qëndrueshëm fizik në përgjithësi, por edhe përmirësim të gjendjes mushkrive dhe të zemrës. Sa i përket ushqyeshmërisë në fazën e hershme postoperatore, nuk posa asaj që përmendër, nuk preferohet që ata të mos ushqehen me ushqime kalorike, përkundrazi. Ndërhyrjet e këtilla janë shumë të mëdha dhe janë shumë traumatike për pacientët dhe ka një humbje të madhe të proteinave si pasojë një procesi që ne e quajmë katabolik të zbërthimit të tyre, prandaj duhet të ushqehen gjatë gjithë kohës me ushqim kalorik, proteinik për të rritur forcën muskulare të tyre dhe për të patur një presion të qëndrueshëm që ju jep atyre mundësi që të këndellen në fazën postoperatore. Dhe thjesht të bëjë një jetë të shëndetshme më pas. Doktor, nëse kam mbetur diçka për të thënë në fund dhe kemi harruar gjatë këtyre minutave sa dhe zgjati kjo bisedë e jona dhe shumë informative nga ana juaj. Atëherë unë vetëm do t'i këshilloja pacientët që ata të mos kenë frikë tani e tutje nga këto lloj ndërhyrjeje, që të pranojnë ato në raste kur është të nevojshme për të bërë. Vetëm shfrytëzoj rastin të them që shumica e operacioneve të kardiokirurgjike shërbejnë për të shpëtuar jetën e pacientit. Kjo në kupton që ata nëse nuk u nënshtrohen në operacione të tilla, do të bëjnë një jetë jo kualitative që nuk do të zgjasë shumë dhe do të vdesin. Domethënë, kjo shërben për të shpëtuar jetën e tyre. Vdekja.
Do thotë ju kemi ju, jemi nduar dhe të sot, i shpresojmë që të mos vi deri te ajo më e keqja. Unë të falenderoj shumë doktor Brahimaj që gjetët kohë të ishit që mëngjes në programin tonë, që të informojmë sadopak edhe teleshikuesit, të pasqarojmë dhe atë metodën të stentimit dhe të bypassit, mënyra më pas se çfarë dhe si duhet vepruar me jetën organizmin e tyre në përgjithësi. Sërish që do të kemi në studio, kirurgjia dhe kardiokirurgjia është në fuç goxha e gjështu që kem çka për të folur edhe në të ardhmen. Ju faleminderit shumë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit juve. Të dashur që ndoqet e bisedën me të ftuarin në studio, doktor Rifat Brahimaj, është koha që të kalojmë disa minuta publicitar.